Të pak të 9 persona humbën jetën si pasoj e vërshimeve dhe tornadove që kanë përfshirë Amerikën Lindore, e goditur nga stuhia Ida. Disa persona mbetën të bllokuar në bodrumet e banesave të tyre, ndërsa një prej viktimave u gjetë në një automjet të tërhequr nga rryma. Guvernatorët e New Yorkut dhe New Jersey shpallën gjendjen e emergjencës, ndërsa kryebashkiaku i New Yorkut Bill de Blasio foli për ngjarje historike meteorologjike dhe përmbytje brutale, siç i cilsoi. Jam shumë i shqetësuar për atë që po ndodh në rrugë. Pamjet të postuara në rrjetet sociale treguan stacione metroje, banesa dhe rrugë të zhytura në ujë. Policia u kërkoi qytetarëve të qëndrojnë larg rrugëve, ndërsa departamenti zjarfikës tha se u ishte përgjigjur një sër thirrjeve për ndihmë. Edhe New Jersey shpalli gjendjen e emergjencës dhe raportoi të paktën një viktim. Në të njëjtin shtet, tornado shkatroi të paktën 9 banesa në Mullica Hill. Qatje një godinë postare u shem në Kearney në New Jersey me njerëz brenda. Ekipet e shpëtimit mbërritën në vendin e ngjarjes, por nuk është e qartë se sa persona mund të jenë plagosur. Në Newark, pas ditës me më shumë rreshje në histori, automjetet janë në ujë dhe po ashtu Connecticut-i përballet me situatë të vështirë. Ajo që mbetet nga stuhia Ida po zhvendoset në veri lindje të vendit, pasi goditi Luizianën si uragani kategorisë 4. Qindra mijë banesa në Luizianë mbeten pa energji elektrike, ndërsa New Orleansi është në shtetërrethim gjatë natës.